Shkrirja e akujve është romantike vetëm mes dy të dashuruarve. Kur bëhet fjalë për planetin, është një katastrofë. Temperatura mesatare globale shënoi rritjen me 1 grad Celsius prej vitit 1900 deri në 2018. Nëse ne, banorët e këtij planeti, nuk marrim masa sot, në 50 vitet e ardhshme, temperaturat mesatare globale mund të rriten me 2 grad në krahasim me periudhën 1850-1900. Kjo do të thotë se niveli i detit mund të rritet me gati 50 cm. Ekspozimi i popullsisë ndaj valve ekstreme të nxehtit rritet me 2.6 herë. Tokorat në vendet tropikale zvoglohen me 2.3 herë. Bëu i vetëdijshëm, reago tani. Kurse energjinë, përdor llampa efikase. Izolo ambientet e shtëpisë. Investo në panele diellore dhe termostate. Tirana Bank dhe UNDP Albania ju ftojnë të kontribuoni. Të gjithë për tokën.